Mendarjen e re administrative zgjedhjet e fundit lokale shihen me interes për impaktin e tyre në ekonomi. Ekspertët e ekonomisë dhe përfaqësues të biznesit janë optimistë se bashkitë e reja do të jenë më efektive në administrim dhe do të krijojnë më shumë mundësi për të bërë biznes, por kjo do të vijë pas një periudhe tranzitore që do të zgjasë të paktën 6 muaj. Kemi të bëjmë një moment pasigurie, në veçanti kjo mendoj që do të shoqëroj pjesën e dytë të këtij viti, ose 6 mujorin e parë të zgjedhurve të rinj vendor, por në vazhdimsi mendoj që duke filluar nga viti i ardhshëm, efektet personalisht mendoj që do të jenë më pozitive. Pra pushteti vendor do të ketë një rol më të rëndësishëm për të luajtur, pushteti vendor do të ketë kompetenca dhe autoritet më të lartë, mjete financiare më të shumta në dispozicion, më për të ndikuar ndoshta në mënyrë më të drejtë për drejtë në jetën e komuniteteve dhe të qyteteve. Ndikim shumë pozitiv i reformës së reale administrative është fakti që për herë të parë tani po shikojnë të integruara pujësia, agroindustria dhe industria dhe biznesin tërësi. Dhe fakt tjetër që unë mendoj që është i rëndësishëm, po të shikojmë se sa do të realizohet deri në fund, është fakti që edhe shërbimet publike tani po dalin, kanë mundësi potenciale për të dalë si një sektor i rëndësishëm. Sepse zbadhimi territorit, zbadhimi i numrit të qytetarve, praktikisht bën që të ulen kostot për njësi dhe shumë e përmitari ekonomike të cilat dje ishin të pamundura që të ishin efektive nga pikpamja ekonomike, dhe praktikisht ishin të pamundura, tani ka shumë mundësi që të dalin si operacione tregtare me fitim. Më skeptik është drejtuesi i Fundacionit për Liri Ekonomike, si pasi reforma është e paqartë edhe për kryebashkiakët. Po ndryshojmë krejtësisht mënyrën e menaxhimit të territorit, po zgjedhim, po e zgjerojmë gamën ose më mirë hapësirën territoriale, por kjo nuk është kombinuar asë dhe me, si thua, kompetencat të reja administrative dhe këtij territori të ri. Kushdo që të jetë në krye të bashkive të reja të në Republikën e Shqipërisë, të 61 bashkive të reja, heqin faktorin politik, do ketë jashtëzakonisht të vështirë në menaxhimin ekonomik të këtij territori të ri. Do rritet detyra ose pritshmëritë ndaj tyre, ndërkohë që nuk kemi absolutisht asnjë lloj informacioni se si do marrë reforma administrative, pra çfarë detyrimesh të reja këta do kenë dhe çfarë kompetenca të reja do kenë si kryetar bashkish. Për shkak të reformës ose dhe kushteve të vështira financiare të familjeve, pati një inflacion premtimesh sipas përfaqësuesve të biznesit. Vetëm 50-60% e propozimeve që ose do të realizoheshin projekteve, këto kapin shifra që mund të kapin shifrën edhe 9-10 miliard euro, që e kalon me shumë herë aftësinë investuese të vetë bashkive, për dhe aftësinë investuese të vetë qeverisë qendrore. Ndryshe nga herë të tjera, investitorët nuk perceptuan pasiguri politike në këtë plagë zgjedhjesh, por ekonomistët vërejnë se kësaj radhe mungoi hovi investimeve të fushatës parazgjedhore. Zgjedhjet e sidhjeshme nuk kanë pasur impakt madh financiar, sepse praktikisht gjendja e buxhetit ka qenë e tillë në të cilën nuk është hedhur, nuk kanë bërë investime të mëdha buxhetore, siç ndodh përgjithsisht në periudhat parazgjedhore. Ky proces zgjedhor mendoj që ka sjell, si thua, një farë, do thoja, efekti ndoshta jo shumë të fuqishëm për shkak se faktorët e tjerë jashtë procesit zgjedhor kanë qenë shumë të fuqishëm në fakt të kohë. Në përgjithësi, ekonomistët vlerësojnë se periudhat zgjedhore janë një reflektim pozitiv drejt përmirësimit të standardit shoqëror.